E kam shumë interesant, është një kërkes e një vlotun primër gota, thëtë huqë, thëtë e kam një belo, e cila është 30 vjetë, ma kanë vëro vlonë dhe babën në sytë mi, thëtë ku më po një vogël. Djemë ka thirë, tash më po më shru në petë, edhe po më thëtë, a ka mundësi me të thirë, kështu para gjematit tënë, e kom po njetë me të një buë. E normalisht hoxha përvec se nuk pajtu në ryshe, nuk din me mësu edhe me këshilu, se kjo është mision i jonë. Mision i jonë me udhëzu njerëzimin tonë, e shqiptarët të tonë, që me mu pajtu më zrejtë. Se prej hakmarës nuk ka më në fatë, nuk ka dobi. E përderi sa kemi këtë mision, edhe kjo letet një shambull, asë nuk pëdën me kalzu kush është, asë do me kalzu qysh, thëtë po hasmi, thëtë cili ma ka vëro vlaun edhe babën, thëtë edin, edhe është i më shefën që 30 vjetë, që 30 vjetë, edhe këmbonje, thëtë, me të ngu. E që më lejerë në pëthras tash, se këmë thëtë, a ka mundësi, edhe letet dhe publikisht, letet falë për Allah në gjelë gjelë. Letet shambull edhe ërnek, për tjerë, unë shumë më të zënë, e për thrasë. Shejtoni po presion. E më pas një sarosën e kena posë, tu e pajtu. Shejtoni po i ke presion. O, mos e nga më dha fatë mirim. O, e kështë angua, mos e nga shejtoni një blisin nga në hulla. Shtrije dërën e pajtimit, o vëlla. Për hirë të Allah. E, i po presion. Mirë po, aje ko punën e vetë. Për shejtoni mos priti punë të mija. Aje që prëtë. Mu në rejtë, sa në rejtë, që të rejtë që i ko më metë. Ko më metë, pa unë rejtë. Derin kjame. O, që është aja? Mirë po, aj që dënë me amën të Allahit, letjetë aj që dënë për hirtë të Zotit. Edhe me amën të Zotit, na jemi këtu, në gjdo ku, në gjdo venë, në gjdo realitet, me amërin e Allahut, kena me bo, keme me bo, insha Allah, realitet, hakikat. Jo realitet iluzional, insha Allah. Zotë i rujt e qofshën fa që barë. Në si të që tjetë se vakti ka orë, nëse lejmëruhet ndërku në këtu jemi, po me të vërtet më lamë brejsa, së është hera parë që dikosh bën jetë për hirtë Allahut, edhe kjo është një përparsi e rinis tunë para, me qdo respekt, para pleçnis. E rinis, para pleçnis. Nuk dojnë rinia hakmarje. Rinia dojnë me isë përpara. Pra ndaj, na jemi këtu për mi mësu ata. Nuk dojnë a milon peng të rritë të tonë për shkak problemeve të vjetra që na i kanë bo pleçtë të tuë. Kështë e vërtet. Pra ndaj, edhe pleçtë duhet minimu rinis. E mos melon peng, sepse njerëzit jenë të vujt. Jenë të vujt, e na jena të munu, në shala zotit, na një manjarë vëllalimi. Si të se tjetë, Allah i rujtë e qofshët faqe bardë, bëni dua për misionin tonë, bëni dua për thirjen tonë, e insha Allah me letësa një arra bëllalimin. Jemi vërtet në vazhde në punimeve dhe në gjamin profil që insha Allah po presëm me fillu, edhe kupullën tonë me regullu, me amën të zëtët po përshak pandemis, shumë projekte në kanë dështu, jo veç neve, po i kanë dështu edhe shtetër, ma të fuqishme, lere mo neve. Pra ndaj, na të këmunuemi me amën të zëtët, ka në kadale, aj që do me në animu e ka derën qenë, edhe gjithë mund këmë thonë, poshë zëtët, aj që shë të uvës, aj që dënë, e në besën, jetë në animat. Aj që nuk e shëtë arsyshme, edhe në besën, po që e shëtë arsyshme, që po thratë pasha zëtë. Allah. Selamu alikum. Alo. Selamu alikum.
Aleikum selam, hoqë, që më falë që kesh më rrë të puna se në kujta me të qëjtë telefonin. Vloj, do nështë rjetë më dëgju para një mi gjematlive të këmë që me interfaj. Oke, hoqë, falim dhe e qëmë. One të më thirë. Po. Te e qëfar problemi ke pas? Problemi hoqë, në kamën, kërë më kamën e 6 vjetë, si të mi. Ma këtë pas vra babën me vlovin të temë, se këmë pas është një vlovë. E mi kam pas vra babën e mirë. Po, mas 20 e diqka vjetëve, jëmë martuë. Edhe, kur patashkote miqë, saktësisht kur patashkote doja i grësë të ime, ati rrasisht në qëllu me atë që kishë pas vra babën të temë. A e rastisht njësi me mbeti ka hi e mi dhe është pëpila në rejnit. E në tha unë dhe qështu tha kanë pasta problem tha me një familje, tha atje tha me qëkit në bjejman. Tha shti që ka pas emnin e ka tregu emnin në ajnë. E ka tregu emnin e babës të në dhe emnin e vlota. Po, ka tha një kanë vëra, tha qështu, po tha kejt ka... Kejta pa keq kuptim, tha unë e kon frejta 20 vjeta që ta e thë. Ta s'ka di vjeta që ku mdojë thami burgi për që këtë rast. Edhe une kure po që me mshlu to ka hojtë, që une që sa vjetë të lip do rastin e babës e në vlabit, për të marrë hak. Ja, vloj doshtë, a pëngon vlohën tash, a pëngon hoqë, bënë njetë për hoqë. Që edhe këto afërme i tash që është edhe një gja e në vlabi nusës të teme. Vlojdashtën, miste tu nuk kanë faj që doja i shoqës tome e ka kryat krim edhe ka bëhat vrasë. Ti me rujt mi qasim si sytë e bollët për hatër të zotit. E dyta, me bonjet për hatër të zotit, sët e gjuma, para se më tirë e zoni, me falë. Me falë këtu, si kur ti t'jeshe mesin të. Edhe mu bo shambull, për krejt vlasnit të në shqiptarë, ku do që ata janë, që i falin vlasnit për hatër të Allahot. Na nuk dojnë më barë nga të treqit malkon. Ajlet e mërë përgjëtsim para madhnis Allahot. Po, qëve kërë e kom kuptuve, po ne zdi se e i kom dalë në pritë. Ti ke dojnë? Zdi se, po, nuk kom mujtë me shkrejt shkaku veç një senat një hoqë. Nanën e kam shumë të vujtme, edhe thash nëse e dhëmë dhe thash nëse e kri thash që takt. Qashtë? Thash unë e thash vejnë, thash ku me dit thash ku e kam. Edhe thash ka me pasem se as vla s'kam, as motar, as gav s'kam. Laj, laj, laj. Unë e mëri të zi e dhe. Laj, laj, laj. Edhe thash nëse thash unë e vras, thash ato deser, thash dalin e vrasin mos, edhe thash të mbor. Thash nanën e esër këtër deser s'kam e pas, thash asë në tokë kushmesht. E para që kjo më kanaj. Allahu dhur Gjelal. Dije si e këzën Allahu në qijem, me mshirë një vrasje, këtë në dy vrasje, se nuk është vështë në dy vrasje. Plus ti e kon i vogël edhe ke i e huk në ato momente. Unë e huk, kërë e huk të huk. Bënë i fukë, në dhe. Jitu në emocinu të gjithë. Vloj doshtëm, ngohu që, bënë i furtë, edhe në dëgjo me vëmendje. Thuj Bismillahirrahmanirrahim. Thuj Bismillahirrahmanirrahim. Thuj. Bismillahirrahmanirrahim. Pe vendosi për hatër të Zotit. Pe vendosi për hatër të Zotit. Që dhrasim e babës dhe të vëllahu të. Që dhrasim. Po, dhe se dhe s'vlavit të... Po e fali për hatër të Allahot. Po e fali për hatër të Allahot. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. La ilaha illallah. Dije që... Nimi që matë li, për a përsisht i kam gjami, leqë të ri,
Unë kam gjemota që cilët nuk janë gjamite une, por janë me mu, edhe ndëgjoj me vëmendje, edhe tonë janë të qoj tash me ty. Shqipulli me rëthin është sa gjysma Mitrovicës, këtë janë të të një, gjysma Mitrovicës o të të një, por këtë zonë të të ndëgjën dherin shtatë palë të Allahu dhul gjela. Dije që e ke nëru Allahu në plus ke bot i qka ti që kërkush më bot nuk ka bon. Unë e ty nuk të një, edhe emnin ty nuk të di, edhe emnin e hosmi të nuk e di. Mi po mbi gjitha bredjoli mire ke nëru nonën tonë që ka rrit jetim, e nuk o kalaj për një zoj, një nonë e shkret që është bo zullëm, ju ka vëro burri, ju ka vëro djali, e me të rrit ty 7 vjeqë, e me të bot ashtë Allahu 30 vjeqë. E ti me jasë dritë vërën edhe popës, edhe vëllë, e nesë rëndi kja me di kur dilë një Allahu, të gjithë me ju pashku me që unë gjenet, për ola qoftë e halal të kuhë për djali mirë. E halal të qoftë edhe qumë shti nonës tonë që i rritë, e halal të qoftë edhe buka arbenore që ke hongër, e halal të qoftë e ishala shambullë ytë, botë ërnek për 10,000,000, vlafrosi që i kemi krejt hartën e shqiptarisë ora belalemi. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, wa lillahi alhamd. Allahu akbar.